Fantastic. And now this. Summer in the city. Summer day. Vazhdon të jeni në mëtutje me Summertime is Dashur dhe këtu së bashku me Donjetin kemi të ftuar dy mysafir që të vinë direkt nga Korea e Jugut në valet e Radio Kosovës kanalit e dytë. Janë këta Mimli Kelmendi, dirigent dhe Shaban Beramaj, solist bariton. Ndryshe javën që lanë pas, Kore Separantum ka fituar dy medalje të arta në World Core Games në Republikën e Koresë në kategorinë Mixed Core dhe Muzika Kontemporana. Ndryshe Separantum janë parasit me disa vepra dhe vlerësuan me dy çmime duke futur kështu Kosovën dhe emrin e Kosovës në mesin e koreve më të mira në të gjithë globin. Për më shumë, dhe gjeni intervistën e vijem. Summertime. Mirë se erdhët Mimli Kelmendi edhe Shaban Beramaj. Mirë se erdhët. Mirë se gjetëm. Falinderit, kënaqësisht jemi pjesë e misionit. Na po nimi shumë anderum se Donjeta, ti që thamë Donjeta ma herët. Kallë të që thë. A, jon ekskluzivisht tena në radio. Sport. Prej Korez direkt në studio të radios. Kështu që... Edhe me te për kënaqësi bilim kemi orë. Kënaqësi shumë e madhe. Faleminderit, është privilegj. Konsomida e kena mësu që thonë. Korej, kështu që... Konsomida. Edhe unë e di që ni hao i bjen tung-tunga. Ni hao, a veç në kin. Mirë se keni ardhur njëherë, kënaqësi shumë e madhe me mbledhje, kënaqësi që shpëndijeni tash ju morët çmime në Kore, dy çmime, si ka qenë ndjenja me mbledhje? Një ndjenjë jashtëzakonisht e bukur, na jemi shumë të lumtur që flamurin ton për herë të dytë po e çojmë në Olimpiadën e Koreve Botërore, që në fakt është gara më e madhe korale që bashkon gjithë popujt, gjitha kulturat në një vend, World Choir Games. Ne në vitin 2021 kemi dalë fitus, ne për herë të parë, për me fakt nëse më lejohet, për me qenë pjesë e World Choir Games, ne si shtetë është dashtë me i përmbush disa kriteret, të cilat fatkecisht për shkak të periudhave të zymta e tërta që kemi kaluar si popull, kemi ngecë mbrapa, nuk kemi pas asociacion të koreve ose propozime prej shtetit. Mirë po ka qenë për parësi që unë jam antar i këshillit të koreve botërore, që përfaqësoj Kosovën tash 4-5 vite brenda rjetit më të madh të koreve botërore World Choir Council. Edhe ka qenë një përparësi që unë mundë me delegu një korë prej Kosovës në World Choir Games. Mirë po, për me marë pjesë në World Choir Games janë dy kategori, dy levele. Leveli i parë që është Open Competition dhe Championship. Natyrisht që nëse merë pjesë për herë të parë, me propozim nuk lejohet me qenë në pjesë kategorisë A. Ne kemi marë pjesë në Open Competition, edhe në mesin e shumë koreve të tjera pjesë marrëse në vitin 2021 ne kemi dalë fitus edhe kemi rëmby kategorinë Winner of the Category plus diplomë të artë, edhe ka qenë për herë të parë Kosova, edhe ne pa, do të thotë pa fitojmë garën kryesore. Kjo na ka qenë me automatizëm në ranglistën më të madhe të koreve në botë. Gjithnjë kemi besu fuqishëm që ne duhet me qenë në pjesë World Choir Games që është mbajtë në Korenë në jugut. Summertime. Nuk ka qenë lehtë, ka qenë tejet sfiduese sepse ne jemi organizat jo qeveritare dhe funksionojmë të gjithë mbi baza vullnetare. Po që kjo duhet me ecë, kjo është shumë e rëndësishme. Fillim të muajit maj kemi hap thirrjen për donacione. Edhe unë publikisht duat i falenderoj të gjithë ata të cilët kanë ndihmu këtë rrugëtim që ndoshta po mbështetjen e tyre ne nuk kishim qenë. Mirë po, nëse nuk kishim marrë pjesë, jo për shkak të fitores, mirë po për shkak të pjesëmarrjes së shtetit, ku flamuri jon ka valur në mesin më shumë se 50,000, do thotë në njerëz që e kanë pa në gangën e nga arena që është vendi ku është mbajtë Olimpiada, lojrat olimpike në vitin 2018. Prandaj flamuri jon vetëm pjesëmori jon, edhe në piç mos kishim fituar medalje, po mendoj që ne është dashur me qenë të lumtur sepse kemi garu pran kulturave që kanë eksperiencë dhe traditë shumë më shumë se ne. Mirë, po megjithatë ne kemi treguar të gjitha të ne, edhe po dhe keni marrë pjesë me disa vepra të kompozitorëve ton. Po, patjetër, sepse është kusht që me prezantu kulturën tonë. Në dy kategori kemi marrë pjesë, në kategorinë Mixed Choir, të thotë në kategorinë për korin mix dhe muzika kontemporane, pjesa e muzikës bashkore. Të kategoria e mix choir kemi qenë në mesin e diku 15 kore pjesë marse që kanë qenë të selektuar
ftuara nga World Quiet Games, ka pjesa artistike, kemi interpretu veprën me një lule, pastaj është vepra pakëzënder zhgëndër e kompozitorit tonë Bakia Shori, ku pjesën e recitatorit dhe ka posë Shaboni. Pastaj vepra tjetër ka qenë Before Coming to the Night, e kompozitorit Jan van der Rust. Ja, kjo vepër është tepër interesante dhe tepër e bukur sepse kompozitori që është po dyshim një prej më të mirëve sot në Belgjikë, ku veprat e tij në brenda një javë luhen mbi 100 herë në botë. Ai ka shkruar këtë vepër me dedikim për Korin Separandom, sepse në vitin 2019 ai ka pa vlerat potencialin edhe në World Quiet Games kur ishim në 2021, edhe po thotë se okay, do ta shkruaj një vepër me dedikim për Juve. Kështu që ka qenë vepër premier, edhe vepra e fundit ka qenë Fire e Katarina Gaiman, një vepër interesante që e mbon tonë gjatë gjithë kohës publikun në angth. Kemi... Shaban, të regona ty, që shka qenë për ty? Pa diskutim, ajo që edhe e përmendi me imli realisht, se jemi mësuna si vend, si shtetë, si popull, me qenë gjithmonë ma të anashkalu, ma diskriminu, me e të regon historia adime dhe vetë, po që në këto lojra olimpike për cilat po flasim, flamuri jonë ka qenë i rënditë në mesin e krejt flamurive tjerë i barabartë, pa kurfar dileme, pa kurfar preokupimi, ashtëtësimi për neve si pjesëmarrës, për kundrazi tashma kuri si parantum e ka një amën shumë njihet. Kudo që shkon, kudo që ulton. Definitivisht nuk kam pas rastin. Ai kuri që bjen gjithmonë vendet e para, çmimet edhe nuk është fjala e famshme me rancë pjesëmarrja, po edhe medalet edhe vendet e para. Pa diskutim. Po që edhe pjesëmarrja shumë rancëshmon, po un kam takuar shumë njerëz, dirigjente, koriste, muzicientë nuk kanë rancë, cilët jo vetëm që e njohin Korin Separantum edhe Memlin, po që e din sakt se çka bën ky Korin, çka bën Memli prej vitesh. Memle përmendim ma herët, aty ka shtete pjesëmarrëse që ka një traditë shumë të madhe të muzikës korale, edhe që na me kaq pak traditë korale, edhe me kaq pak vite që funksionon Kori Separantum, kemi mrit me qenë mes në këtyne garave ma të rëndësishme botënore, edhe me qenë ndërt partë, do më thëmë pa kurfar dileme. Suedia ishte në duket, për pak fitoj Suedia. Suedia ka fitu për 0.8 pik. Imagino. Do më thëmë. Ne kemi mujtë edhe Suedin, kështë që kërëki mua vetë. Suedia e në vendin e dytë në këtë rast, edhe Kosova është në vendin e parë, for Memlit, Shabonit, dhe këtë ekipit nuk di sa veta jeni në sa veta përbojnë. Jemi afërsisht 50 antarët korit. Edhe nëse nuk apo, ju keni shku me 26 veta, nëse nuk apo, sepse s'keni pas buqet. Dhe shkojnë 26 veta, dhe t'i binë 2000 me, kjo është hala ma e mirë. Sepse shtohet përgjësia atyre që janë atyre. Okay. Këtë rast, i bjen gjysma e korit. Edhe pa diskutim që përgjësia ashtohet sepse është kor, nuk është ansambël, nuk është formacion më i vogël, po është kor edhe prapë se prapë kërkon tingullin e korit, edhe kjo pa diskutim për neve ka qenë një ekstra angazhim si vokalist, por me shumë me rrumbullaksu tingullin e korit edhe me shumë. Është shumë problem se këta kanë shku në Kore, aty është lagështi, kanë uftu, do thotë ajo ndikon edhe në zonë lodhje që është e pamundur me shumë me gjatë. Me një kohë kaq të shkurt, ku më thon se Kori Separantum e ka bazën, çka po fokusoni? Ne jemi kor vullnetor që funksionojmë tas 7 vite, më pak se 7 vite. Jemi kor që funksionojmë tërsisht mbi baza vullnetore, përfshi edhe unë si dirigjent, edhe gjithë secili prej nesh punën që e bëjmë gjithë mbi baza vullnetore. Dalim këtu pak të lutem sepse kjo është shumë e rëndësishme. Ministria e Kulturës e jona nuk ju mbështet? Jo, në mbështet, edhe unë dua ta falenderoj përzemërsisht ministrin e Kulturës zotin Hajrulla Çekun për mbështetjen e tij morale. Edhe natyrisht nuk mvaren gjona direkt prej dorës së ministrit, sepse ekzistojnë komisionet, ekzistojnë aplikimet për subvencione, mirë po tash gjonat janë tregulluar me ligj dhe natyrisht jashtë ta ligjit njerëzit nuk mundin me dalë, po përkroja e ti direkt është jashtëzakonisht e madhe dhe tepër e fuqishme, ka shi kulturës përgjithsisht do thoja, mirë po flas për Korin Separantum, sepse ne përfaqësojmë Korin ton dhe duat flas për pikën ton. Natyrisht që edhe pjesa institucionale është mbështetja e kryetarit të komunës së zoti Gazmen Muaxheri, mirë po natyrisht që mbështetje limituame, sepse aq janë edhe kapacitetet, nuk mundën me dalë prej kornizave të caktuara, mirë po megjithatë unë mendoj në një diçka tjetër.
mendoj që institucionet tona kulturore duhet kenë kujdes dhe duhet kenë feedback mbrapa. Për shembull, një kursi si Parantum ose shumë tjerë artistë shumë që ka vendi ynë, peshar këto subvencionet i penalizojnë. Mundet me ushu krejt, sepse ne nuk mundet me prit. Kjo është profesion i parë, nuk është profesion i dytë. Ne duhet me gjithë, ndoshta shpesher është mirë me pas një rezervë ose një diçka tjetër që në momentin nëse është rëndësishme duhet me njëherë me mbështet një qëllim, nëse është fjala qëllim i mirë dhe pështetin tonë prezentime. Mm-hmm. Më pëthëm shumë fuqishëm që nëse ne nuk ishim me shku në Kore, kishim me qenë jashtëzakonisht gabim. Gabim fatal për shoqërinë tonë edhe dëshpruese edhe sinqerisht unë një pikpyetje e kam qit te vetvetja nëse nuk shkojmë në Kore jo për shkak të një egoizmi absolut, mirë po atëherë pse duhet me funksionu? Sepse Kore si Parantum nuk është themelu në pyetjen e juaj, nuk është themelu për me mbajt kulturën e izoluar brenda kornizave familjare, brenda kornizave të qytetit. Po, më provincial, ti nuk mund të jesh provincial me. Absolut, bile më në shpeshar i thonë edhe koristave, diskutoj me koristat. Programi në cilin ne kemi është jashtëzakonisht i vështirë. Program që te i kalon nivelin e edukimit ku ne kemi kaluar si shoqëni. Këto duhet më përmend shumë sepse ne përballemi, po ne direkt përballemi me edhe sfidohemi me kurrë të cilët kanë eksperiencë të jashtëzakonshme. Edhe është shumë vështirë me mendu, si program ne vazhdimisht e përmendim në diskutime, është shumë vështirë me aqëllu se qëfar programe me marrë dhe direkt ju mu barazu me kurët e tjera, sepse eksperiencë o në pytje edhe bërë. Sepse është hapi madhë, realisht. është shumë hapi madhë, dhe më thonë, duhet me i kalu shumë hape për me mujtë me orë deri të ajo pikë. Mirë, po gjithsesi, ne po tregojmë që ne mundemi, edhe mundemi me rezistu edhe mundemi me dalë të triumfuz gjatë cilën ne kemi dëshmu. Janë 7 vite themelim, Kori si Parantum deri tash vendi tonë ja ka sjell 11 shpërblime. Që në fakt do të thoya që 11 shpërblime e gjithë kultura jonë historisë korale shqiptare. Okej, okay, mirë, mirë po dëgjojmë, vetëm po dëgjojmë një pjesë të shkurtër të sepse nuk kemi pjesë të si Parantum për fatkeq, po do të dëgjojmë një pjesë. Shumë mirë që s'kemi, se mi lodhë. Okay. Dhe rikëthemi pastan pjesë tjetër. Ajde. Po, e kemi një version të 40 Fingers se këta ka cil Figaro e famshme.
Kemi një gjukë si soj Figaron e Mozart. Summertime. Me mde po ndalimi të Korea e jugu të shmime që i marët atje një ekip e juj atje po adhe sa vjeta ishi pjesë marës. Përthu si krejt bota aty. Kanë qenë bi 380 kore pjesë marës. 380 kore? Po, bi 80 shtete pjesë marës. Kemi qenë edhe një. Edhe ju, ju që fitut. Apo më prej pak shtua. Po, këto shpërbime, jo vëtëm motiv që ne duhet me vazhdu këtë rukëtim tutje, edhe mendoj që kori si parantum duhet tjetë një referens e bukur, edhe një motiv që në vendin tonë më zhvillu edhe ose mori në gjallë, ose edhe me themelu edhe koret e tjera, që me po që në këtë vend ka shpresë edhe prej këtu mundemi. Unë shpeshere, kom thonë, edhe fuqishëm besoj në këto cilën e mendoj që ma letë është me deportu nga Prishtina në Vjenë, ose ku do tjetër, sësa nga Prishtina në Prishtinë. E vërtet, jo, shumë e fuqishëm. Jo, vërtet. Unë e di sa regullat janë për me bu një koncert në Prishtinë, ose në Pejë. Të meshme, çfarë profesionalizmi i madh është. Edhe kritika është shumë e madhe. Edhe kritika është shumë e madhe. Vazhdimisht ekziston. Pjesëmarrësit në skenë janë më të reprezentuar publikun. Se publiku. Interesant për shembull publika, për shembull antar të komisionit që është rol, që për shembull tash në kategorinë mixed choir edhe në muzika kontemporanea kanë qenë 7 antar të komisionit në kategorinë e parë dhe 7 antar të komisionit. Do të thotë ne muzikën tonë kemi prezantuar për shembull të Andre Van Merw, që është në World Ranking List është dirigjenti numër 1 edhe kori i tij është kori numër 1 në botë. Mm-hmm. Domethënë që 15 vite ai ka qenë antar i orisë. Okay. Nëse iqë që kur gjithë kështë prezentu, ne kemi mbri me marë një komend, një feedback okay. Për një njeri që ka vendin e parë në botë. Sa më të ka qenë komendi, po na intereson. Wow, që farë energji. Unë kom pas rast edhe me mbajt edhe masterclass me shumë prej atyre të panelit që kanë qenë edhe me diskutu. Wow, që farë energji. Do thot, ata nuk e kishin i den me shumë më desti, po e thom, shumica e njerëzve asë nuk e din se ku është të vendin. Hmm. Po ta thom me te për sinqeresht, edhe asë nuk e kishin i den me ndëgjumë në muzikë korale prej Kosovës. Hmm. Edhe të gjithë kanë qenë të mahnitun, edhe të gjithë kanë qenë të befasun, për një shteti krejtësisht që pak kanë dëgju. Po, dhe bile një shoqë që s'time i kishin thonë you come from Sokovo, ha? Kështë që me gjithat bukur, edhe po besoj që duhet me vazhdu këtë pikë. Në shka që mund kalon shumë përshtypje prej koreanëve, është disiplina dhe kultura atyne. Që ishdo është nasi popull me vjetë ka gjithë shumë prej asaj. Në më thone, ishe pa mundun të me dalë rrugëve qytetit edhe mësme të përshëndet njerës kalimtartë. Thjesht me atë përkullje që e kanë ata e pabesueshme, a din çfarë energji pozitive ta jep kjo ndjenjë kur ti përshëndet njerëz. Me se dallimi prej atyre, që anë kom shumë me vërejtë, është ata janë shumë rahat në vendin e vet. Edhe për ata nuk ka kur farënsie, edhe gjuhën angleze s'bën më. Edhe shumë pak e dishin edhe gjuhën angleze, për dallim prej neve që mundohemi mi mësu krejt e mi bo krejt sepse kemi shumë nevoja për këtë. A do të shkojmë problemet e nesër? Ne lindim rritim shkollohemi për të migruar në një vend. Po, prandaj. Me ekonomikisht, ne kjo është. Po dallim të membli shumë e rëndësishme me ditë kori si parantum çka ka bazë në kuptimin e krijimit në po ku është ajo është janë motivet folklorike bien fjala po ne rrojmë atë diversitetin që kemi si kor ne mundohemi që fokusi jonë është që muzikën tonë vlerat tonë kompozitorët tonë rinin tonë ta promovojmë në vendet e ndryshme në arenën ndërkombëtare gjatë cila po dëshmohet edhe kanë diku tepër pozitivisht sepse na duke u ballafaquar me kulturat e tjera na paralelisht mësojmë për aty në kulturë. Ki hap rrugë edhe tjerëve si lemo vetës. Nuk e di. Po duhet me fort. Nuk e di, mirë po është shumë e rëndësishme momenti kur ne ballafaquohemi me kultura të ndryshme, ne e shohim saktësisht në cilin nivel jemi ne, sa duhet me punu. Edhe mendoj që ai profesori më i miri është vetvetja kur është diferencimin në raport me ti. Ne kur dalim në skenë e kemi një energji tepër të bukur, edhe për mbrenda kurit ton është koreografia që e pasuron, është një element tepër i fuqishëm që na kryesisht e involvojmë në veprat e muzikës kontemporane. Çfarë është dhe na këndoi dhe na. Jashtëzakonisht është për shembull te vepra e kompozitorit Bakia Shorit, të cilën e ka qenë interpretime shumë të qoftë prej radio televizionit të Shtinës Filharmonisë. Unë çdo herë mundohem veprat të njëjtat, nëse ekzistojnë, me i marrë dhe me i trajtuar në diçka të ndryshme. Për shembull kur gjithë koristat shtrihen në tokë, edhe e simulojnë viktimat. Unë kam dashur me i tregu botës që ne
edhe si të viktimizum, jemi rinjall, edhe i kemi tregu mesajin më të bukur. Më thonë që këtë vend ka pas luft, ka pas vujtje, ka pas tortur, përmes interpretimit edhe përmes paraqitjes skenike. Për shembull vepra Pax, të cilën e kam shkuar drejt për drejt për luftën e fundit Kosovë, që ju kujtohet ato mesazh të protestat që kanë qenë me letra të bardha, domethënë para, unë kam dashur me marr letrën e bardhë si mesazh që ne çdo herë kemi luftuar me poqen, edhe jemi mundu, edhe jemi popull për drejtën tonë, për drejtën tonë. Domethënë përmes muzikës ne kemi reflektuar dhe kemi dërguar mesazhe. Shumica prej antarëve edhe teorisë dhe publikut kanë pyetë pse kurin ushtrinë s'keni, mbyllën sy, do thot imaginoj gjithë kori të shtrir, edhe në fund e kemi recitatorin ku rinjallet të rishë për shambull kjo rukëtim nëse mlejohet me përmen një fakte për i rëndësishëm, duhet ndalim të fondacionit dënaj, Sunny Hill të konkretisht të këtë Dua Lipa. Për shambull në panelin e diskutimit me World Choir Council që unë jam antari këshillit aty edhe kemi diskutu edhe po e përmendi sepse se cili shtet dikush ma pak, dikush ma shumë, mirë po jo sa ne kam probleme me fundet. Sigurisht. Sepse është në momenti kur përfaqësohet shteti edhe kultura të gjithë e kanë atë synim. Do të thotë këtu është ma problematike sepse këtu ballafaqohemi me sfida banale që unë nuk isha pas qef me prishat energjin. Zakonshmë shpesher duhet me imshef edhe datat e koncerteve që mos me qitë mështë që mos me pas një refleksion tjetër, që kjo është një temë kritisisht tjetër. Ne kemi pas të rizikum edhe në një avë për para e kemi kuptu se a do shkojmë, a nuk do shkojmë në Korej. Ma gjithasë e punët, gjithjen dilej, a kime mbrime shku. Edhe imaginoje, vazhdimisht më thojza, duhet te koristat me reflektu pozitivisht, po flasë si dirigent dhe si staf organizativ i korit, që ne kemi më shku dhe gjithë shka në regull background. A background i realisht nuk është askund. Edhe imaginoje nëse ti, mbas 3 muaj prova intenzive, a do t'jen ata antarë të korit, edhe a do t'besojnë tutje në këtë projekt, që është kërë edhe nuk më varë për neve. Për shumë, Dua Lipa, ne kemi bo një kërkes edhe ka qëndru në mbështetje edhe po them që mbështetja më fuqishme është prej Fondacionit Sunny Hill, gjatë cilën do ata falenderoj publikisht Dua Lipën që është marë si e pik reference në panel diskutimit. Dua Rita të rrit roga. Edhe është marë... Dhe që shi tha, Dua Rita, e lidhë. Dua Rita, e lidhja. Mire bolë. Une dua të falenderoj publikisht Duga Gjin Lipën, Fondacionin, të cilët nuk kanë kursy edhe meni herë kanë diku edhe kanë reflektu, edhe më vjen shumë mirë që në panelin e diskutimit në World Choir Council për ballë gjitha shteteve tjera, për ballë për gjithë përfaqësuesve është marrë si model edhe si referencë që sa shumë duhet me imagjinoje kur një do thotë një yll botror për kron një kor edhe për kro shtetin e vet. Kemi pas vullnetar të shumë të cilët ka dhonë për neve, qoftë edhe 20 euro në gjiro llogarinë e korit. Po e kemi edhe një rast tjetër që një person nuk dua ta përmend emrin, që është e prekur me një smundje të rëndë. Nga smundje vet i ka do 100 euro për korin si para antum, për hirë të vullnetit e energjisë që kemi si kor për me quket vend për para. Kjo është shumë e rëndësishme me u përmend, sepse kemi dashamirë edhe njerëz të cilët e duan edhe besojnë në rrugtimin tonë si shoqëni po flas komplet. Summertime. Emri na ndreqe ditën. Edhe na emocionove në fakt me këto që na i thas, sepse vërtet është rasti që jo korin si para antum duhet të mbështetet edhe. S'kem që ka me thonë ma tutje, ti e dhe një shambull që kush për në mbështet, mbështesin edhe tjertë për këto, janë Ministria e Kulturës, pavarësisht atë gjendës që i ka, pavarësisht këtë atyre politikave kulturore cilat i ka me gjitha të, janë disa festivali, janë disa grupe cilat ne duhet i kemi parasysh si politika shtetënore, për të përvës kulturës, si tila duhet me mbështet edhe duhet me që për para. Po gjithësës e shtë... Të lutëm shumë nuk i dhja keni me po apo jo, ku jeni me poza e një pje në Prishtinë? Ne jemi gjithë kënd ku është kultura. Ok, që që pje në dhe Prizreni. Dhe kultura. Po atjetër, sepse kemi edhe nga Prizreni antor, edhe kështu që... është te prërëndësishme që ne do t'jemi në World European Choir Games me një herë. Do t'a kemi edhe konferencën tjetër ku Avadis Music Conference që do t'a bëhet për herë të por në Pej, ku do t'vinë dirigentë dhe muzikcijën të më të mlajë që në... Këtu do t'vinë. Dhe është te rëndësishme për kroja ministrisë të cilën e kemi drejt për
bëhet për European Choir Games. Po mbështetjen e Ministrisë së Kulturës ne nuk do të shkonim, kështu që unë jam falendarues. Kur do të jetë kjo? Në nëntor. Nëntor. Po nuk po gëzoj datën, ndoshta duna më shtyn. Shaban, faleminderit shumë, shumë sukses, ha. Faleminderit shumë për juve. Faleminderit, faleminderit. Për këtë të mirë që po na vjen. Faleminderit shumë te për kënaqësinë. Sukses. Summertime.